Sindikata e taksive të liçensuara në Shqipëri ka mbështetur protestën e ndërmarrë ditën e sotme nga drejtuesit e automjeteve të këtij shërbimi që operojnë në qytetin e Vlorës. Në shenjë demonstrative kundër konkurrencës së palishme me të cilën po përballen, me dhjetra taksi kanë parakaluar përgjithë bulevardit kryesor të Vlorës dhe janë ndalur përpara bashkisë së qytetit, pasi sipas tyre informaliteti dhe konkurenca e pandershme vazhdon të jetë prezente nga neglizhenca e këtij pushteti vendor. Gjëja e më e parë dhe më e rëndësishme dhe kryefjala e gjithmonë e fjalës tonë është informaliteti. Sepse informalitetin gjithë Shqipërinë ka marrë një shtrirë të tillë, është bërë një plagë të tillë, është me avionë deri në atë lloj shkalle, sa që është bërë shumë e vështirë jo vetëm për ne që paguam detyrimet ndaj këtij shteti, por për të gjithë edhe për qytetarët, sepse në çdo cep pallati, në çdo shtëpi, në çdo familje shikohen mjete të paraqesuara me tabela në kokë, të cilët të pashqesuar nga askush, kryen këtë veprimtari të cilët na atakojnë neve që paguajmë taksa për këtë shtet. Gjavit Bara, sekretari i përgjithshëm i sindikatave të taksive në Shqipëri, ka bërë me dije se ky është vetëm fillimi, pasi greva do të shtrihet në çdo qytet të vendit tonë, derisa ky shërbim të funksionojë normalisht dhe sipas rregullave dhe ligjeve në fuqi. Dhe shoh një shqetësim papar që taksistët e Vlorës bëjnë 3000 lekë vjetra në ditë xhiro, kur ata pa letra bëjnë ka 20.000 dhe përkarë nga shteti. Për këtë, sindikata është vendosur dhe nuk ka kthim prapa. Do të jemi sot në Vlorë, nesër në Lushnjë, në Fier, në Elbasan dhe përfundimisht në Tiranë. Ne nuk do të ulemi asnjë ditë derisa drejtat tona të afrohen me ato që ne pretendojmë për me shkuar. Vlora ka 70 taksi dhe nuk përkrahet askush. Kur mund të merrshim Lushnjën që ka 30 taksi me 70.000 banor. Po çuditët shteti im që ne pretendojmë të paguajmë, vetëm Tirana paguon 1 miliard 250 milion lek tatime në vit. Pa këto shtesa që kanë bërë, për cilën taksistat nuk do t'ua falin. Ti je i sigurt që ne do t'i falim. Ne do të vazhdojmë të protestojmë brenda kuadrit ligjor, brenda ligjit të tubimeve, por që nuk do t'i falim as ditë. Drejtuesit e automjeteve të shërbimit taksi u grumbulluan dhe kërkuan takimin kryetarin e bashkisë së Vlorës Shpëtim Gjika, por në vend të tij ka dalën kryetari Ardian Musta, me të cilën nuk kanë munguar debatet. Dim që formaliteti është ngritur shumë kohë të fundit, por fuqia, dhe kam thënë edhe një herë, prandaj ishte që unë së bashku me ju të venim bashkë te policia. Ti kërkonin policisë shtetit të bllokonte gjithë kraterin. Drejtuesit e shërbimit taksi kanë paralajmëruar protesta edhe në ditët në vijim.